إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فإنه من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. Të gjitha lavdet, lavdrimet dhe falëndrimet I përkasin vetëm Allahut Zotit të aleminit. Atë e falenderojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej Tij kërkojmë. Tek Allahu kërkojmë strehim nga e keqja e vetveteve tona dhe punët tona të liga. Atë që Allahu udhëzon në rrugën e drejtë nuk ka kush e devijon dhe humbet prej saj, dhe atë që Allahu e humbi nga rruga e drejtë nuk ka kush e udhëzon përpos Tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përpos Allahut I vetëm dhe I paortak është Ai, dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi I Allahut dhe I dërguari I Tij. Rob të Allahut, vëllezër musliman, e porosis veten time dhe ju për frikë respekt dhe devotshmëri kashi Allahut, sepse vërtet ai që I friksohet Allahut, Allahu e mbron atë dhe orienton për të hajri I punëve të fesë dhe të dynjas së Tij. Do të flasim në këtë hutbë të begat rreth disa çështjeve, të cilat kush kapet mbas tyre dhe I zbaton jetën e tij, shpëton nga dëshkimi dhe zemrimi I Allahut dhe lartësohet dhe lumturohet me shpërblimin bujar të Tij. Ato sigurisht janë të shumta dhe nuk mund t'i përfshim në një hutbë të shkurtër sikur kjo jona, por se do të mundohemi të japim disa baza të përgjithshme për njohjen e tyre, ashtu që t'i mësojmë dhe të punojmë me to. Padyshim se çështja e parë është tauhidi I Allahut, praveshimi I Allahut me adhurim Zotit të botrave. Dhe tauhidi është baza më madhështore për realizimin dhe plotësimin e të cilit Allahu subhanahu wa taala krijoi gjinët dhe njerëzit. Thot Allah lartësuar në librin e Tij Fisnik: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Vërtet nuk krijova gjinët dhe njerëzit vetëm sa që të më adhurojnë. Pra për këtë tauhid Allahu dërgoi pejgamberët, shpalli dhe zbriti mbi ta librat dhe ligjëroi xhihadin në rrugën e Tij. Çështja e dytë, dashur vëllezër, është largimi dhe distancimi dhe pastrimi total nga shirku, pra nga idhujtaria dhe adhurimi diçka tjetër posa Allahut apo diçka tjetër bashkë me të. Qoftë ai I pakët apo I shumt, qoftë ai I vogël apo I madh, pra nuk duhet neglizhuar. Dhe po ashtu distancimi dhe largimi nga pasuesit dhe vepruesit e Tij, sepse shirku është gjunahu më I madh dhe padrejësia më madhështore. Si thot Allahu subhanahu wa taala në librin e Tij Fisnik: "Inna shirka la dhulmun adhim." Pa dyshim se shirku, pra ortaksia në adhurimin e Allahut, është padrejësi madhështore. Dhe thot Allahu lartësuar, duke në lajmëruar se ai nuk e fal atë që I bën atij shirk, thot: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima." Thot I lartësuari, padyshim se Allahu nuk fal që t'i bëhet ortak atij në adhurim dhe fal përpos këtij, pra gjunahu të madh, gjunahet e tjera, vërtet ai I cili bën ortak Allahut në adhurimin e Tij ka shpifur me një shpifje të madhe. Po ashtu në hadithin e Abdullah ibn Mas'udit, Allahu qoftë I kënaqur me ta, kur u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulullah, ayu dhanbi a'zam?" qal: "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak." U pyet pejgamberi sallallahu wasallam alaihi, cili është gjunahu më I madh? Ai tha: "Ti bësh Allahut ortak dhe ai të ka krijuar ty." Çështja tjetër madhështore që duhet kapim besaj nëse duam të shpëtojmë dhe të lumturohemi, është kryerja dhe përmbushja e 5 namazeve.
ashtu si dëshiron Allahu subhanahu wa taala dhe siç ne ka ligjëruar i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thotë i lartësuari wa aqimus salata wa atu zakat. Plotësojeni namazin, pra përmbushni namazin dhe jepni zakatin, dhe thotë profeti alayhi salatu wasalam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Faluni ashtu siç më keni parë të falem. Më pas vjen dhënia e zakatit të detyrueshëm, që është shtyllë prej shtyllëve madhështore të Islamit, për shenjë adhurimi dhe bindje për Allahun te baraka wa taala dhe për të përmbushur të drejtën e robërve të Allahut, të vazhdurve, skamnorëve, të vobeltve dhe të gjithë kategorive që meritojnë zakatin e të pasturve prej muslimanëve. Çështja tjetër është agjërimi i muajit të begat të Ramazanit në mënyrën e saktë dhe të plotë, siç ka ardhur në librin e Allahut subhanahu wa taala dhe në sunetin e pastër dhe të kulluar të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe duke shpresuar pra që të hysh në xhenet nga dera e agjëruesve ar-Rayyan. Më pas vjen kryerja e haxhit. Pra jemi në prag të këtij muaji të begat, muaji Dhul-Hijja, muaji i haxhit dhe i adhurimeve, ku thot profeti selam, nuk ka ditë të vitit në të cilat veprat jenë më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala se sa 10 ditë pra i muajit Dhul-Hijja. Ndaj në këtë muaj ata që kanë mundësi le ta kryejnë dhe ta përmbushin këtë rit pra shtyllën e 5 të Islamit që është haxhi, dhe ata që nuk kanë mundësi le të përjasojnë me agjilerët duke shtuar adhurime pra plus namazeve kohën e dur, namazet vullnetare, namazin e natës, agjërimin e 9 ditëve të para, e kështu me radhë, leximin e Kuranit, shtimin e dhikrit, istighfarit dhe veprave që pëlqen Allahu subhanahu wa taala. Pra kryerja e haxhit dhe umrës për atë që ka mundësi për to. Dhe këto shtylla që dëgjuam, namazi, zakati, agjërimi dhe haxhi, nuk arsyetohet askush, as i musliman dhe muslimane, me mosnjohjen e tyre, pra se kinse është ignorant, dhe nuk lejohet mangësia dhe neglizhenca në to, sepse me besimin në to dhe punën me kërkesat dhe me kriteret e tyre, robi është musliman dhe vepër pranuar tek Allahu, dhe me mohimin dhe lënën e tyre ai është i besimtar. Allahu na ruajt nga mosbesimi dhe nga përfundimi i keq. Më pas është imani, pra besimi në gjithçka që na ka obliguar me të Allahu subhanahu wa taala në Kur'an dhe në Sunet, prej bazave të këtij imani apo prej degëzimeve të saj, qofshin ato të përgjithshme apo të detajuara. Më pas vjen zbatimi dhe përmbushja e urdhërimit në të mirë dhe largimit nga e keqja, el-amr bil ma'ruf wa an-nahy anil munkar. Dhe me këto dy cilësi është veçuar ky ummet muhamedan. Allahu subhanahu wa taala thotë në librin e Kristit: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Ju jeni njerëzit më të mirë që unë kam përzgjedh nga i gjithë njerëzimi, urdhëroni në të mirë, ndaloni nga e keqja dhe besoni në Allahun subhanahu wa taala me i besim të saktë. Dhe ky njëherësi është misioni dhe detyra e profetëve të Allahut dhe i të dërguarve të tij sallallahu alaihi wasallam, dhe atyre që i pasojnë dhe ndjekin rrugën e tyre, prej dietarëve edukator që mësojnë, punojnë me dijen e tyre dhe u mësojnë atë të tjerëve. Pra kjo si pas parvetar selefëve tanë të mirë, jo si pas rrugës së xhawarixhve të devijuar dhe të rëshqitur, dhe as si pas rrugës së murxhiave që kanë gabuar në akidën e tyre, dhe as si pas rrugës së muslimanëve partijak dhe efshor të kohëve tona, dhe as si pas rrugës së grupeve të devijuar. Allah në ruajt prej tyre. Më pas vjen përmbushja e thirrjes davetit për tek Allahu subhanahu wa taala, që është lënë pasdore në kohën tonë dhe në vendin tonë. Në këtë dekadën e fundit, urdhrim për mirë, ndalim nga e keqja ka shumë pak mes muslimanëve, dhe davet qoftë mes nesh në përmirësimin e bazave dhe të gëzimet të fesë, dhe apo davet dhe thirrje
e njerëzve në islam janë të mangur muslimanët në botën islame dhe në Shqipëri në veçanti. Pra përmbushja e thirrjes për tek Allahu për orientimin e krijesave të Allahut me urdhëresat e tij dhe kuptimin e saktë të fesë Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu nuk pranon fe tjetër përpos tij. Thot Allahu lartësuar: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Ai që kërkon fe tjetër që të afrohet me të tek Allahu përpos islamit, nuk do të pranohet kursesi prej tij dhe në botën tjetër ai do të jetë prej të rënuarve dhe të shkatëruarve. Dhe në davetin tonë do të marrim shembull nga mënyra dhe daveti dhe metodologjia e davetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij dhe imamllarët që pasuan rrugën e tij, dhe sigurisht daveti do të jetë bil hikma wal mau'izata al hasana, pra me urtësi dhe me shembull dhe me këshillim e përkujtim të mirë dhe të bukur, pra pa shpërsi dhe vrazhdësi në të dhe pa humbur durimin dhe pa u pesmatuar. Më pas vjen ajo që shumë e rëndësishme dhe është i gjihadi i vështirë me veten tonë, është përpjekja për të qenë sadiq, pra i vërtet dhe i sinqert. Dhe vërtetësia dhe sinqeriteti është dy llojesh, kanë thënë dietarët. Së pari sidqu me Allahun, pra ti je i vërtet me Allahun subhanahu wa taala në besimin tek ai, në përmbushjen e urdhëresave të tij dhe largimin nga ndalesat. Dhe kjo është ajo tregtia që Allahu subhanahu wa taala na ofroi ne, duke vepruar pra urdhëresat dhe duke lënë ndalesat, sepse Allahu i patmeta dhe i përsosur është ai, bleu prej besimtarëve shpirtrat e tyre dhe ata besimtarët e vërtet i shitën dhe i ofron ato në këmbim të xhenetit, gjerësia të cilit janë qiell dhe toka është përgatitur për të devotshmit. Pra ai i cili e përmbush këtë kontratë dhe marrëveshje dhe shitblerje me Allahun subhanahu wa taala do të ketë prej Allahut subhanahu wa taala shpërblim të bollshëm dhe më tepër se kaq. Kurse ai, kujdes, ai që i kthen shpinën kësaj tregtie dhe nuk e pranon atë dhe neglizhon atë, vërtet e ka bërë pra kundër vetes dhe në dëmin e tij dhe Allahun nuk e dëmton kjo gjë as pak. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Më pas, lloji i dytë i sidqut pra i vërtetësisë është vërtetësia që jesh i vërtet me robët e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo nuk realizohet ndryshe vetëm se duke përmbushur të drejtat e tyre, fillon me të drejtat e bashartës, fëmijëve, të prindërve, të komshinëve, të farefisit, pra sigurisht të drejtat materiale dhe morale, me sjellje të bukur dhe të përsosur në çdo aspekt ka tyre, duke u ndaluar nga dëmtimi i tyre, qoftë ai me fjalë apo me vepra, dhe duke i ftuar ata në bindjen këshi Allahu subhanahu wa taala dhe largimin nga kundërshtimi i urdhrave të tij. Më pas çështje tjetër mbas së cilës duhet të kapemi nëse duam të shpëtojmë nga ndëshkimi dhe zemrimi i Allahut dhe të fitojmë kënaqësinë dhe shpërblimin e tij madhështor, është të vazhdojmë dhe mos të rreshtim në përmendjen e shumë të Allahu subhanahu wa taala, në përmendjen shariatike që Allahu na ka mësuar në librin e tij dhe na ka mësuar ne profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo bazuar në ajetet e shumta, ku thotë Allahu rasuar udhkurullah dhikran kathira usabbihu bukratan wa asila, përmendni Allahun me përmendje të shumtë dhe pastroni dhe madhroni atë nga tmetat mëngjes dhe mbrëmje. Dhe pejgamberi sallallahu kur e pyeti një burr dhe i tha se obligimet fetare dhe tegzimet e tyre janë shtuar shumë, më orientohet tek një vepër e lehtë që të kapem mbasaj dhe mos të ndahem mbasaj deri në vdekje, i tha le të vazhdoj, pra mos të rreshti gjua jote, se qenuri e lagur dhe i njohur nga përmendja e Allahut subhanahu wa taala. Dhe dhikri i Allahut subhanahu wa taala do ta konsiderosh robi dhe robesh Allahut si ushqim shpirtëror dhe mendor, dhe në veçanti leximi dhe recitimi i Kuranit, për të cilin profeti alayhi salatu wasalam na ka thënë hadithin e gjatë dhe të bukur, ka thënë iqra'ul Quran,
lexojeni Kur'anin. Fa innahu yati yawm al-qiyamati shafiyan li ashabihi. Sepse Kurani do të vijë ndërmjetësues për shokët e tij ditën e llogarisë. Pastaj thot: Iqra'u az-Zahrawayn, al-Baqara wa al-Imran. Lexojeni dy lulet e Kuranit, Bekaren dhe al-Imranin. Fa innahuma yatiyani yawm al-qiyamati ka'annahuma ghamamatan aw ka'annahuma ghayayatan. Sepse ata do të vinë ditën e llogarisë në formën e dy rreve, e dy strehave. Aw ka'annahuma firqanun min tayrin sawaf, apo do të vinë në formën e një grupi zojsh, thot yuhajani an ahlihima yawm al-qiyamah. Dhe do të argumentojnë dhe do të arsyejtojnë për lexuesit ata që kanë punuar me ta ditën e llogarisë. Më pas thot për ata që ankohen se kanë probleme me magji, me msyshje në shtëpitë e tyre, dëgjoj çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thumma qal iqra'u surat al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wa la yastati'uha al-batala. Ka thënë lexojeni pra surën al-Baqara. Se vërtet leximi i saj është bereqet, lënia e saj është keqardhje dhe pikëllim dhe mbi të nuk kanë mundësi magjistarët. Hadithi është saktë për cilë ato Imam Muslimi. Më pas të gjitha këto pasohen me moralin e mirë, të bukur dhe të përsosur, duke marrë për shembull të dërguarin Allahut alayhi salatu wasalam, i cili ishte njeriu më i përsosur në moralin dhe në fizikun e tij. Allahu subhanahu wa taala ka përshkruar ato duke thënë: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Vërtet që ti ke veti dhe moral madhështor. Dhe profeti sallam ka thënë hadithin e saktë: devotshmëria është morali më i bukur. Më pas vjen respektimi i prindërve, qoftë gjatë jetës së tyre dhe pas vdekjes së tyre, duke zbatuar urdhrin dhe orientimin e Allahut subhanahu wa taala, i cili thonë në Kur'anin fisnik: "Wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Lësho mbi ta krahët e boruljes prej mëshirës dhe thuaj: "O Zoti im, mëshiroj ata ashtu siç u përkujdesën për mua kur unë isha i vogël." Dhe respektimi dhe bamirësia ka prindërve vazhdon dhe mbas vdekjes së tyre. Është lutja dhe duaja sinqert për ta, kërkimi faljes Allahut për ta, përmbushja e amaneteve të tyre, sadakaja për ta, mbajtja e lidhjeve të farefisnore, pra e familjarëve të tyre, po ashtu mbajtja e lidhjeve me shokët e tyre. Dhe kujdesi për këto gjëra robi Allahut është bamirësi mbi ta pas vdekjes së tyre. Më pas vjen mbajtja dhe ruajtja e lidhjeve familjare dhe farefisnore. Bamirësia ka të afërmve, qofshin ata meshkuj apo femra, sepse vërtet ajo është prej cilësive më të larta dhe më të spikatura të besimtarëve. Thot Allahu i lartësuar: "Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum yakhafuna su'al hisab." Pra prej cilësive të besimtarëve është thot dhe ata që mbajnë lidhjet familjare, që ka urdhëruar Allahu që të mbahen dhe që i friksohen Zotit në tyre dhe i friksohen llogarisë së rënd, pra ditën e dhënies së llogarisë. Dhe kjo gjë është prej bereqetit në jetë gjatësi. Do të kesh jetë të gjatë dhe bereqet në pasurinë tënde, atëre çfarë? Sil rahimek, pra mbaj dhe ruaj marrëdhëniet farefisnore, siç ka ardhur në hadithin e saktë nga profeti sallallahu alajhi wasallam, se ai ka thënë: "Kush dëshiron që t'i zgjerohet furnizimi i tij dhe t'i zgjatet jeta e tij, le t'i mbaj lidhjet farefisnore, në veçanti me ata që i kanë ndërprer lidhjet me ty. Mbaj ti me ta, jeti bamirës ka tyre dhe pra mos u sill me ta me monedhën e bojkotimit tyre, por se mbaj marrëdhëniet me ta." Dhe kjo, kanë thënë dietarët, arrihet me vizitimin e tyre, interesimin e vazhdueshëm për gjendjen e tyre, shpenzimin prej pasurisë nëse ti ke mundësi dhe ata janë nevojtar, këshillimin dhe përkujtimi i tyre, i urdhëron ata në të mirë, i ndalon ata nga e keqja, i fton dhe i thret ata për tek Allahu, i mëson ata në fen Allahut nëse janë pra për njerëzve të thjeshtë dhe të pashkolluar. Dhe në të gjitha këto të shpresosh afrim tek Allahu subhanahu wa taala dhe kënaqësinë e tij.
Më pas është respektimi i fesë madhështore dhe përsosur islame, me të cilën Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur për gjithë njerëzimin. Dhe kjo duke lejuar, pra bërë halal gjithçka që Allahu dhe dërguari i tij na kanë bërë të lejuar për kësaj feje, dhe duke ndaluar gjithçka që Allahu subhanahu wa taala na ka ndaluar në Kur'an dhe në Sunet, duke zbatuar të gjitha dispozitat e Islamit, pra në tërësi dhe jo pjesërisht, pra pa i kthyer shpinën dhe pa neglizhuar asnjë dispozit për dispozitat e kësaj feje, qoftë ajo në adhurime apo në marrëdhënie ndërnjëjzore, qoftë në çështjet e moralit, në sjellje, e më pas duke thirrur në këtë Islam dhe duke shpjeguar njerëzve mirësitë e tij, gjithë secili, kanë thënë dietarët, në varësi të dijes së tij, të mundësive të tij dhe të pozitës së tij shoqërore që ka. Pra ka gjithë secili detyrë. Dhe shumë e rëndësishme në kohët e sotme, ku njerëzit gjithë secili është bërë egoist e merret me vetveten e tyre, përveç atyre që Allahu ka mëshiruar dhe janë të pakët, duke i marrë për dorë mendjeletët, gjunaqarët dhe gjunaqaret, neglizhentët, të cilët ndoshta bien në sharjen dhe në fyrjen dhe ofendimin e kësaj feje madhështore, të hallen me atë dhe me pasuesit e saj. Pra duke i qortuar ashtë për këta njerëz, që ose t'i kthehen udhëzimit të Allahu subhanahu wa taala dhe të kthehen tek Zoti i tyre, ose të marrin dënimin e merituar pra mbi atë që e braktisë fenë islame, dhe kjo blen për vetët islame ku qeveriset me shariat, dhe atë që e blen devijimin me udhëzim, ndërshkimin me falje, e si mund t'i durojnë ata zjarrit të xhenemit. Pra i kërcënojnë që ai që fyen Allahun, pejgamberin, Kur'anin dhe fenë islame dhe vdes në këtë gjë pa u penduar, për të ka ndërshkim të ashpër ditën e llogarisë. Të gjitha këto që dëgjuam kanë nevojë për durim të bukur, i cili pra sabrun xhemil, si tha Jakubi alayhis salam, i cili konsiderohet cilësia më e lartë dhe virtyti më i lartë prej cilësive të përsosura të besimtarit. Nëpërmjet durimit arrihen objektivat e larta, zgjidhen problemet dhe hallet e vështira. Të dërguarit fisnik të Allahut subhanahu wa taala dhe pejgamberët e mëdhenj dhe poseduesit e vendosmërisë nuk patën sukses në thirrjen e popujve dhe njerëzve të tyre për tek Allahu, vetëm se nëpërmjet durimit nuk arritën dëshmorët, pra shahidët, gradën e shahidllëkut dhe mirësitë tek Zoti i tyre pafund, vetëm se nëpërmjet durimit ka shiarmikut në betejë, nuk e arritën njerëzit me ambicie të larta dhe me qëllime fisnike objektivat dhe kërkesat e tyre, si dhe kënaqësinë e Zotit të tyre më bujarit, vetëm se me durim ka shi asaj që përballen me të në rrugën e Allahut dhe me ndjenjën e ndihmës dhe mbështetjes së Allahut për ta. Pra, nëse je prej robëve që beson Allahun në adhurim dhe pason profetin sallallahu alajhi wasallam dhe sahabët, duhet të ndjesh dhe të jetosh se Allahu subhanahu wa taala është me ty, ai të mbështet, ai të mbron, ai të jep sukses, ai të mjafton ty. Pra nuk je i vetëm. Thot si Fozani, në kohët e fundit, kur shtohet huajësia e islamit, mos mendo se je i vetëm. Me ty është ti je me një pejgamber, me një sinqert, me një dëshmor dhe një vepërmirë, pra ti je vetë i pestë. Ndaj i përqendruar dhe i durueshëm dhe i paluhatshëm në këtë fe. Si thot Allahu subhanahu wa taala, inna Allaha ma'as sabirin. Vërtet Allahu është me durimtarët. Tjetër pikë e rëndësishme është përmbushja e amanetit, të cilin ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala që t'u kthehet të zotëve të tyre, qoftë ajo e drejta pra haku i Allahut, apo e drejta e robëve të Allahut, duke zbatuar pra urdhrin e Allahut të lartësuar, i cili thot: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Vërtet Allahu ju urdhron që amanetet t'u dorëzoni dhe t'u ktheni të zotëve të tyre, dhe kur të gjykoni midis njerëzve, të gjykoni me drejtësi. Pastaj e përmbyll këtë ajet kur thot: sa mirë është ajo me të cilën ju urdhron Allahu. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala na ka qortuar dhe kritikuar ashpër nga tradhtimi dhe shkelja dhe mospërmbushja e amanetit, ku thot: ja ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. O ju që keni besuar, mos e tradhtoni Allahun dhe të dërguarin e tij, dhe mos e tradhtoni amanetet tuaja, ndërkohë që ju e dini këtë gjë. Më pas pikë tjetër është modestia, pra prej virtyteve që kemi nevojë në jetën e përditshme, modestia, thjeshtësia dhe butësia,
sepse ato janë prej shkaqeve të shpërblimit prej Allahut dhe të arritjes së pozitës së lartë, siç ka ardhur në hadith, men tawadda lillahi rafa, ai që bëhet modest dhe i thjesht për atë të Allahut, Allahu e ngre atë, dhe ai që krekoset dhe mburret dhe bëhet arrogant, Allahu e poshtron dhe e ul atë. Më pas, dhënia e këshillës mes muslimanëve për hir të Allahut subhanahu wa taala në zbatimin e urdhrave të tij dhe largimin nga ndalesat e tij nëpërmjet këshillës së bukur, siç thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Përkujto dhe këshillo, sepse vërtet këshilla dhe përkujtimi u bën dobi besimtarëve, dhe profeti selam e ka përmbledhur këshillën në fen islame në një fjalë të vetëm kur tha ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha. Feja është këshilla, feja është këshilla, feja është këshilla. Më pas të shtojmë dhe të shpeshtojmë përmendjen e asaj që i prish të gjitha lezetet dhe kënaqësitë e dunjas, dhe ajo është vdekja. Gjithashtu, në të gjitha këto çështje kemi nevojë për ikhlas, për sinqeritet dhe një jetë të pastër dhe të kulluar për Allahun subhanahu wa taala në të gjitha punët tona, prej fjalëve, veprave, bindjeve dhe adhurimeve, duke kërkuar me to fytyrën e Allahut subhanahu wa taala dhe arritjen e kënaqësisë dhe shpërblimit të tij. Dhe kush dëshiron më tepër këshilla dhe pika se sa këto, atëre le t'i kthehet leximit dhe meditimit dhe të thellohet në librin e Allahut subhanahu wa taala dhe në sunetin e saktë të profetit sallallahu alaihi wasallam, sepse në këto të dyja ka këshilla të bollshme dhe të mjaftueshme për atë që do të fitojë në botën tjetër dhe të shpëtojë nga zemrimi dhe ndëshkimi i Allahut në këtë botën tjetër. Thot Allahu subhanahu wa taala dhe mbylli me këtë ajet: "Wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin." Pra pejgamberi mëson atyre librin dhe urtësinë, edhe pse më parë ata ishin në devijim të qartë. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wa ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Robt Allahut, vërtet Allahu urdhron për drejtësi, mirësi dhe shpenzim për të afërmit dhe ndalon nga immoraliteti, veprat e shëmtuara dhe dhuna. Ai ju këshillon ashtu që të përkujtoni. Allahu na begatoft në Kur'an dhe Sunet dhe na bëj për atyre që marrin shembull dhe mësime prej tyre. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu multabisan alayna fanadhil waj'alna lil-muttaqina imama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.